Ti, përpara se të mbaronte pjesa e parë, the do vazhdoj ky projekt. Por ne që të kemi parë gjithmonë në ekran, që të kemi parë shumë të vogël, pra në ekranin shqiptar Top Channel, pyesim pse Albana Osmani ka 2 vjet, ndoshta edhe më tepër, saktësisht, që nuk i është qasur një formati të caktuar, nuk ka krijuar një gjë, çfarë të ka, domethënë, s'të ka bërë, nuk të ka detyruar që të kthehesh në ekran, fuqishëm. Se tani po u ktheve do kthehesh. Jo moj mali, ha? Po unë kam i kesh, normal që të dua në ekran. Unë e dua, si që thash, ekranin është pasioni më i madhe. Unë kam studiuar për arte vizuale, për pikturë, dhe të them drejtën, edhe aty nuk është se s'kam eksploruar dimensione të mira, rezultate të pëlqyeshme nga profesorët e mi, do me thënë edhe aty mund të ketë surpriza në vazhdim, E surpriza di unë shumë të që të mira. pyes edhe për këtë, po më mirë që e nxorë vetë. Po, Vazhdo. unë kam gjetur veten në ekran në habitatin tim, e kam gjetur veten time në ekran duke e shijuar si punë, nuk e quaj punë. Tani pse unë u shkëputa, le të themi pak lodhje fizike dhe duke kërkuar diçka timen që nuk e konkludova aty ku u bë diskutimi dhe mund të them dhe ndoshta kushtet nuk ishin në favorin tim. Dhe me shumë elegancë, miqësisht, mora pak, le të themi, kopër veten. Të drejtën mora kopër veten dhe për familjen time, se nuk mund të shkosh të japësh dashuri botës, apo të arrish të bësh ato golat e mëdhenj që gjithë i duan të rokasit, në qovë se ti nuk i desesh për ata që janë brënda qatis shpis tënde. Kështu që, le të themi, me prindit e mi, me familjen time, me diçka që ne ndërmorëm bashkarisht i familje, u përkushtova, realizuam diçka, nuk po e përmend për arsye reklame dhe ndihem përsëri shumë mirë edhe për këtë gjë. Ekrani, un provova të bëj një YouTube show, arrita të bëj vetëm 3 puntata, për arsye kohe e lash edhe atë. Faktikisht jam befasuar se si un bëra thjesht një njoftim në rrjetet e mia sociale për të thënë ndaj me mua, domethënë historinë tënde. Dhe pata 3 histori të jashtëzakonshme, një vajzë që kishte kaluar anoreksinë dhe dëshmonte para njerëzve se sa ajo Çfarë vajzë dhe subjekti kishte programi? Si e kishe konceptuar ti? kjo kishte të bënte Çfarë tematike do të thotë? Tematika është mental health. A mental health, okay. Do të thënë shëndeti Po, mentor. po. Kisha 3 raste shumë interesante, një që kaloi anoreksi, një që kishte dashur të mos jetonte më, Feste vete? dhe një person tjetër që ndiheshin pa shpresë, një djalë i ri pa shpresë. Unë jam shumë e gëzuar që të treve pas programit ju ndryshoi jeta. Djali sot vazhdon në Universitetin Evropian Tiranës, ju dha një bursë plot dhe nëse del me rezultate shumë të larta, ai do vazhdoi dhe masterin for free, pa para, thjesht se ishte pjesëmarrës në këtë program. Zonja që nuk donte më jetën e vetë, se unë nuk dua ta përmenda atë fjalë, sepse jeta është shumë e çmuar dhe duhet dashur vetja dhe jeta shumë. Asajt u ndërmorën masa shumë shpejta, mori shtëpi, se ishte pa shpëti jeton dhe tek shtëpia e familjes. Me njëherë bashkia veproj, thjesht ajo nuk dinte ku të aplikon të si të aplikon të, ne ndoqëm dhe një kohë rekord u bë gjithë shka. Ti pra vazhdon dhe me mision e pamirësit. Le të Po, themi, shkoj në vend ndim, gjithë një shka, ndim e madhe është dhe kjo. ndërsa vajza e parë bëri ato ndryshimet fizike që dëshironte dhe u ndje shumë mirë, por ajo le të themi nuk përfitoi ndoshta kaq masivisht, po ajo përfitoi shumë se ndau veten. Ajo kishte shumë nevojë t'u thoshte njerëzve, nëse ti një ditë ke një problem të këtij versioni kaq të keq dhe ti ngelesh në shtëpi dhe familja, fisit, gjithë konsiderojnë se ajo është e smurë, është e lënë me lere, ka akoma shpresë që ti çohesh në këmbë të vazhdosh jetën tënde. Unë sinqerisht i dëgjoja dhe nuk më besonin syt që ata po ndanin këtë histori kaq sinqerta në formë publike. Do të thënë, këto i kisha në kanalin tim në YouTube dhe do të vazhdoj edhe këtë gjënë, por të gjitha këto duan një programim, si kurse edhe rikëthimi im në ekran. E mendoj, e kam një plan, kam bërë disa biseda dhe do të kthehem në 1 orë më pas. Shikon që të mungon dhe ty ekrani, jo vetëm publiku, po dhe ty të mungon Por jam ekrani. rritur aty. Po, e di, Do me prandaj të thënë, thash. nuk është diçka që unë personalisht nuk e kam bërë për të bërë e famshme. Unë jam gjendur dhe rastësisht në ekran. Unë fillova punë grafik design montazh dhe më than, hajtë të bësh një provë se kemi përshtypjen se kamera aty të do. Po. Dhe pastaj më dashuroj fare. Suçkat e bukura blue i duheshin kamerës, apo jo? Është shumë punë, është shumë përpushtim, është shumë punë serioze. Është e vërtet, është e vërtet. Nuk të mbanë se je e bukur, pa tjetër, mbanë... po thash,
Me që kamera të deshi, se kamera në fillim nuk të do për atë që thua, të do njërë për atë që dukesh. Ishte dhe një sekretin e zeqë, që mund duke shashtë shumë mërë se mosha ime, dhe gjithë me dojnë se unë isha një adolescente, ndërko që habiteshin me formimin tim, edhe ju dilte pak surprizë mënyra se si unë ndërtoja bisedën në studio, dhe shenë, wa, e zgjuar, adolescentja. Unë nuk isha kalamar, nuk isha asa adolescente. Ti që të 25, atë shka, po, 22. A, e me, vogële ishen. Po, mirë, nuk isha 17. Me kë format fillove ti në fillim? Me kush ka qenë emisioni i parë në Top Channel? Select. Në Select. Po, Select. Kupit, Waiting for Supermodel, Look. Po, kanë Kupit e di se vje gjithmonë edhe bëje Kupitin të Erovena. Po. Që është gjithë bajrë dhe i këtë me vrap nga Afrika. Nuk e di pse u shndrova në terrorin e bllokut në një fazë të këtij programi. Ka qenë ko shumë e çuditshme. Ndaj e thashtë dhe një program ku isha së fundmi që ndërtjersit, që tani më duke shumë e thjesht dush programe me histori dashurie. Po shiko njerëzit janë shiruar, ekrani po, i ka shiruar. Unë isha në blog dhe vinte mamaja ma fusë të qatër kokës, bam, pse e pyet vajzën time nëse është single apo jo, se së është vajza ime e poshtër. Edhe unë e trullosur, unë që po e pyet, se më thjesht po e pyet, a është single, a beson dashuri me shkim parë, a do të marrë pjesë në këtë program? Po. No, ishte shumë vështirë. Atëre teknologjia i ka shiruar goxha njerëz apo jo? I ka bërë më po të hapur, i ka bërë... Po tani janë bërë më qytetarë të botës, jo të një vëndi që të kushtëzon se është turp. Nuk e di. Mu ma më duke sigur tani gjithë shka që, që kanë duan të tregojnë. Edhe kjo e mirë është me ndonë që gjithë shka duan... Jo, së është e mirë, ka një kufi. Ka një kufi. Për shumë, unë sa po kam qasur TikTok-un, më duket shumë argëtuese. Pa tjetër që ka kaluar shumë limite njerëzit, po... E di pse më duket argëtues ai aplikacion, është se gjithë bëjnë si budallën, po asnjëri nuk gjikon tjetrën që po sillen si budallën. Domethënë është bërë e pranueshme dhe kjo pjesa e e anës tjetër të çuditshme apo me humor apo për te kufin dhe të secilit. Unë të drejtën e kam kufizuar këtë pjesë. Po. Është shumë, është shumë TikTok apo jo. Po. Jo, jo, e kam kufizuar këtë pjesën të jem e çuditshme. Më pëlqen mua që njerëzit janë çuditshëm nga një herë. Kështu që do ta shfrytëzosh TikTok ta eksploroj. Pas ka përqen pjesët ti, unë qasë dëgjoj për TikTok-un, unë kam një... A, nuk e di, se qa bëhen TikTok-un? Bëhen gjyra të mërshme, më ka thënë TikTok-u është, do të thënë, shprejnë kështu gjithë budallet e botës, në TikTok i shprejnë talentet dhe çmëndurit. TikTok-u shpërtheu në fazën ku ne ishim gjithë lockdown, dhe le themi aty, ky aplikacion u bë shumë famos, dhe të them drejtën, unë tani von fare kam qasur, se edhe unë këtë paragjykim kisha, por e hapa profilin dhe pasaj ngela duke verifikuar, duke parë, thash, merë edhe shumë informacione, dhe thash, po mirë, s'është keq nga njerë të bësh të budala. Po pra ndaj që nga hapu në lockdown, pra atyre ku njerëz kishin më shumë nevoj për të shliruar. Po, që ishte, gjithë po kërceni, sa jo ndrydhja... ashtu filloj të dalin më në qërë. Po, duke kërcyër. Po ne kemi kërcyër që tjetë në Albana, po ke kishim nevoj për TikTok-un, apo jo? Po, po njerëzit nuk të kanë parë. Duan të shohin. Njerëzit duan të shohin, po. Mendoj se do kesh ti shumë sukses. Shiko, unë TikTok-un nuk e shfrytëzoj për fat keq, sepse ka dhe momente shumë bukura që ne duhet t'ua tregojmë njerëzve që na duan, që na pëlqejnë publikut, por janë bërë shumë faqe sociale, janë bërë shumë rrjete. Janë bërë, është bërë pak lodhshme. Është bërë jo vetëm e lodhshme, po do dhe është bërë shumë impenjative që ti të merresh me Instagramin, që ti të postosh për emisionin tënd, për aktivitetin tënd, do kohë. Po. Duhet bësh foto të bukura, duhet bësh të kurosh foto. Prandaj un kam 3 asistent, 2 menaxher. Okej, po ti ke shumë aktivitet. Po bësh as kam asnjë nga këto. Po më për sunflower ne ke pasur. Po vetë jo. Jo. Ishim një grup gjithë shokë shoqja. E bërit bash. E bëj shaka, e them sensin e humorit. Dëgjoj. I lidh bashk moj, edhe bëhet postimi paralel. Po. Që thjesht është. Ti ke udhëtuar shumë në vazhdon udhëton? Si e bëre në periudhën e si udhëtove, si apo jo, si menaxhove, si menaxhove pra rrugtimet e tua. Rrugën për Kosovë, për Maqedoni? Jo, në përgjithësi, ke udhëtuar këtë periudhën e fundit, këtë dy vjeçarën e fundit? Jo, pak. Pak, a? Pak, them të drejtën, sepse nuk e di, sikur po zgjohesha vetë nga gjumi. Domethënë, nuk jam natyrë që do rrëmbehem tani o burra, u hapën kufin dhe do shkoj në Maldive. Jo, psikologjikisht, them të drejtën, kisha nevojë ta tres gjithçka që apo ndodhën të botë. Dhe nuk është se ishin të pakët njerëzit që kishin përjetuar drama dhe humbje shumë të mëdha.
unë nuk e di, nuk mund ta, domethënë nuk ka asgjë të gabuar, shkosh edhe të relaksosh veten, po nuk e di, thjesht në këtë gjendje kam gjetur veten. Mm-hmm. Kam lëvizur tani kohët e fundit për Reynana, për çanta që kam dizenjuar, mm-hmm. brandin, prapë për punë. Prapë përsëri për punë. Jo ndonjë pushim. Kush është kryeqyteti jot i parapëlqyer në Europë? Ah, okay. Ose qyteti, po unë kur them kryeqytet, si kryeqendra që ti ke qef. Po Parisi, Roma, Berlin. Mhm. To të dy. Atje ka nisur edhe ideja për çantën apo jo? Them të drejtën, të dizenjoj për mua mm-hmm. është gjë e lehtë. Mm-hmm. Po ta provosh? Vjen nga formimi pa. I gjithë jetës, do më thëmë. Dizenjë, t'i bëj ato, është shumë e thjeshtë, për mua. Pa. Dhe është mirë një jetë bërgjëra që i ketë leta. Pa. Është e këshilushme. Po, normal. Skicat e mija ishin pak të frikshme për ata që i realizuan më pas mm-hmm. në copa edhe në teste e kështu, sepse unë kisha bërë një matematikë në skica e shumë eksakte, mm-hmm. sepse thjesht një skicë po ta ktheje në kallëpin e saj dhe pas kallëpit që bëhet një herë me një lëkur jo origjinale, më pas mm-hmm. kalohet në testin e parë që është një lëkur origjinale e pavdekshme, domethënë, sepse është jeton shumë gjatë, atëherë gjithë ky proces kushtonte pak si shumë. Dhe unë mm-hmm. mora vesh këtë, kuptova dhe sa ishte ana financiare e investimit në këtë aspekt, mm-hmm. e bëra herën e parë sipas hapave të tyre, le të themi investova. Ndërsa unë bëra tre dizajne të tjera, pra mm-hmm. u bën gjithsej katër, tre të tjera unë e shkurtova këtë deri në fund dhe i thash, "A okay." Shkurtove procesin, a? Shkurtova procesin sepse unë realizova skicat e mia me milimetër, mm-hmm. gjë që ata thanë këtu as Dior, as Chanel, asnjë nga këto nuk na i kanë sjell stilistët e tyre kaq eksaktë, më thanë na u fut frika. A do të realizohim dot në të vërtet me kaq përpikmëri. Edhe unë i thash, you better do it. Po, ma mirë ta bësh, po, se unë do ta mas. Po, po, jam një person që i shkoj deri në fund, dhe po, i kam qëndruar në kokë, i kam shkuar deri mm-hmm. në presin e fundit. Dhe e bën ashtu si shdoja. Ku tregtohet çanta jote? Çanta të prodhua në Venecia. A, pra u prodhua në Italia? Brandi është një brand francez. Unë jam mm-hmm. një nga personat e angazhuar me këtë brand. Mm-hmm. Unë jam ajo që e themeloj, ajo që dizenjoj logon dhe gjithçka, por pastaj investimet ndahen. Sepse nuk mund të, edhe sikur të dua, është një investim që ka një farë vlere, se po flasim për luxury brand. Nuk e superoja, dua të jem shumë sinqer, nuk e superoja dot gjithë angazhimin. Kështu që u gëzova që njoha njerëz që e dashurojnë këtë gjë, dhe le themi kemi ndarë punën. Dhe unë ndoqa si drejtoresh artistike dhe si e besueshme këtë proces fillim e mbarim. Çantat e mia janë shitur online. Mm-hmm. Janë, do më thënë, dërguar nga Europa, magazinimi është në Europë, mm-hmm. dhe janë shpërndarë, po çantat i ka një vlerë mbi 1000 euro një çantë, mm-hmm. dhe të them të drejtën, përsëri është një çmim i lirë, krahasimisht mm-hmm. me çfarë vlere kanë i njëti kualitet, të njëjtit artizan, katër mm-hmm. artizan janë marrë me realizimin e një çante të vetme, sepse mm-hmm. është handmade, mm-hmm. Në të njëjtën fabrikë ku prodhojnë dhe brendet e mëdha të kësaj bote. Pra, ato që ti përmend apo jo? Po, dhe kanë vlera 4 fish, 5 fish më shumë, dhe ata më thanë po pse kaq lirë madje, sepse ato ishin mësuar me çmimet e tjera, mm-hmm. po kjo është historia e një brendi, duhet të nisësh, le të themi, po mua nuk është lirë, gjithsesi, mendoj se është një çmim solid. Mm-hmm. Dhe ka histori, kur emri të arri të zhvillohet deri në atë pikë sa të shesi emri. Sa si vjet duhet kalon që ajtë kthejnë një brend dhe t'i kusht ta marri një çantë 1000 euro? Pra, sa mund të duhet kaloj? Do durosh, do presësh? Ose Dua Lipa që ka dy çanta të mjatë në shpinë e saj, po pres t'i publikoj. Ose do mbuhet ta zjeri Dua çantën edhe... Pra, duhet të gjesh një imazh, apo me ndonë. Po shpresoj, them drejtën e miqësisht. Tani, a këtu po shikoj se ku po punon të tani? Cilin tunel ke hapur? Jo, se ti gjithmonë e hapur. Kontratat e saj apo koha e saj e lejon, mm-hmm. thjesht po shpresoj dhe po uroj më të mirën. Sepse pra, është një kontratë madhore dhe kjo gjë thjesht unë e ua kërkova, e kanë bërë miqësisht, e kanë pranuar këtë dhuratë uh-huh. dhe
të shohim, nuk e di, edhe nëse nuk e vendos kur, por mua është shumë kënaqësi që ajo i mban çantat e tua, sepse kontraktim, kontratat që ajo ka mund ta penalizojnë sigurisht, disfavorizojnë. Por nëse do ta bëj, ajo do ta bëj sepse do të mbështesë një shqiptare që ka, le të themi, ka guxuar të provojë një brand kaq. Po, dhe jam shumë e gëzuar që koleksioni i parë është shitur i gjithë dhe aktualisht po, dhe aktualisht sa çanta janë shitur? 60 çanta ishin, domethënë në magazinimin par. Atje, 20 çanta janë shitur më një herë, kështu që nuk arritëm as të çojmë në magazin. Kanë qenë 80. Po, fantastike. Po, dhe ka patur shumë njerëz në Shqipëri që mi kanë kërkuar dhe aktualisht jam duke punuar për të sjell pjesë të atij koleksioni, një mini koleksion, sepse nga Shqipëria taksat i shkonin shumë. Po. Edhe nuk e kishin të mundur, po i kam mbajtur emrat listë dhe i kam thënë do të vinë në Shqipëri. Dhe tani jam të kjo faza që po pres të mbaroj dhe të vinë në Shqipëri. Pra, të mbaroj provimin dhe të vinë. Ata që i kanë kërkuar këtu, do ta kenë mundësinë ta marrin këtu. Edhe ata që se kam në listë, pra sepse kam bërë pak më shumë. Po, pra gjithmonë, pra ti ke një faqe edhe për çantën apo jo, Anisa? Pra ku e po, reinana.com. Ah, pra ku e ekspozon? Është një website zyrtar, ndërkombëtar, okay. Po po, çanta janë shitur në gjithë botën dhe për çudin time njerëzit që i kanë blerë janë njerëz që unë kurse i njoh. Dhe shumica e tyre kanë qenë në Amerikë. Po të njohin ata ty? Basë. Kështu që s'është nevojë të njohësh të gjithë blerës se tu mendoj apo jo. Nuk është e nevojshme që patjetër të njohësh. Jo. Ja, po nga qishin pak, e kupton dhe ti mendon që... Kush ngjyra jote e preferuar? Ngjyra ime e preferuar, se ti s'është një piktor që është ngjyra jote e preferuar. Nuk e, nuk e. Jo, e të pyeta për të përcën që në çantë kë ngjyrë ti, dhe them, e veçove... Katër ngjyra zjota. Që e bërë si mostrën kryesore. Të kuqe, të zezë dhe dy bezhat. Do më thënë, një bezhë me okër, që është pak më ngrohtë dhe ato që është pak më ftohtë. Dy bezhat. Dhe kë preferon ti nga këto të katra? Kush është ajo të katra? Nuk është se ke një të preferuar. Se di, unë një që e kisha pak me pikpyetje që kur arrit, që kur e bëra skicën, ishte ajo që ju pëlqeu më shumë atyre në, domethënë në faktori, në faktori, po, po. Atë ajo ngjyra pra. Edhe modeli. Se ngjyrat të katër çantat kanë secila nga katër ngjyra. Kuqe, zez, bezh, tapur, bezh të mbyllë. Ka shumë kunguj në për sjetla, do fusësh dhe në i kungull tjetër. Po. Ke menduar, po. Mos më thuaj, nuk, ka lidhje me pikturën? Tani, ka lidhje me pikturën? Ka lidhje me librin. Me librin? Po. Pra ka lidhje me qikën, për ta quar më tutje, për ta bërë një format, ndoshta... Po punoj. Skenar, film? Po punoj. Po punon, a? Po punoj. Dhe shpresoj t'ja dalë, është një industri shumë e vështirë. Është bashkëpunimi jo këtu, jo kombëtar, mendoj. Jo, flas nëse do realizoj diçka që po synoj, atëherë nuk është thjesht lokal. Po pretendoj. Është ëndër shumë e madhe, mund të mos realizohet, se është pretendim shumë i madh, por nuk është aq i pamundur sepse le të themi është shumë premtues çfarë ka për fabul. Dhe nuk e di, unë po punoj edhe libri numër 2, nuk është se s'kam hedhur një draft. Unë librin e shoh diçka që do vazhdoj në ato kohën që unë jam në atë lloj gjendje që dua të them dhe të zbraz diçka. Se nuk është thjesht se... Da themi kohën e lirë apo kohën e qetësimit? Një kohë që dështë asë ishte kohë e qetë kërë unë e shkruar, dhe isha faktikisht shumë e ngarkuar. Thjesht atë ndjeva se duhet të them diçka. Dhe libri nuk është se personajët ka raste, kanë dhe qasit të tila. Shiko tani, se unë duat shkruaj edhe një liber dhe të keme edhe këtë. Unë nuk e kisha këtë, unë s'kisha fare besim të këbetja. Kur fillova të shkruaj këtë librin, u konsultova me njerës të fushës dhe befasia për ata që shumë e madhe. Më thanë të lutem, vazhdo. Vetëm vazhdoje, sepse është një formë të shkruari dhe një zhanër që këtu mungon. Fantashenca që gjithmonë ka qenë më e rrallë. Dhe një formë është të shkruari që është shumë e veçantë. Për të mos thënë që më folën në shumë superlativa më pas. Për mua akoma unë ndjelem ajo që nuk është se kam besimin e plot tek vetja, por ndihem mirë sepse kam vizatuar me fjalë atë çfarë doja që njerëzit të kuptonin. Se ka një mesazh në libër, për te një libër që u shiti tëri, një libër që e pëlqyen shumë rinia, që u frymzuan edhe skicat i kanë bërë vetë të gjitha personazhet. Tuat janë, apo jo? Po, janë brenda, janë pjesë e librit. Pra ti edhe këtë e ke për vetë? Ti nuk e marrë, do të thënë ti nuk kështë se ke punësuar një piktor, apo jo? Jo, jo, s'doja falja vetës, kur. Jo, u mbylla në shtëpi. U mbylla në shtëpi një muaj dhe bëra ilustrimin e librit, them drejtën. Shumë e bukur është. Po shiko.
Po më hapi tani që në fund libri mbaron me një puthje. Çika dhe i dashuri i saj. Po. Ja si më erdhe ti mua. Atje ku dua unë. Çfarë të motivon ti për të bërë kaq shumë gjëra? Të motivon dashuria, pra të motivon kjo? Love. Ej, pra të motivon puthja gjithmonë. Jam e dashuruar me jetën time. Kjo është më gjë më e bukur e para. Dhe e them në mënyrë të sinqertë. Po. Jam një person që pa diskutim kam jetuar dashuri. Po, pa tjetër. Jam zhgënjur. Si të gjithë. Kam jetuar pra dashuri. Po. Jam zhgënjur. Zemra ime ka gjithmonë në vend. Dhe, le të themi, kam njërë njërë shumë të mirë. Unë nuk e shoh se, ku di unë, nuk e shoh gjërat në këtë lloj skenari, personalisht. Njo, mund të mos bëhet asgjë e rëndësishme për mua, por aq sa kohë sa kam ndarë kohë, emocione, ato mesazhet, mirëmëngjes, natën e mirë. Për mua është gjë e bukur. Por të them të drejtën, kjo më jep, patjetër më jep çdo njeri kur dashuron është i mbushur si ndihet mirë. Por unë kam lindur kështu. Kam jam shumë le të themi entuziaste për jetën. Për jetën tënde. Ti e do shumë Albanën. Unë e do sa shumë e do Albanën dhe jetën e saj. Po mirë, është po, gjë shumë. Jo, e fati më i madh. Dhe nuk dua të ndaloj edhe në ato ditët që mund ta tërheq vetëm zvarr, nuk do. Ti gjen diçka apo jo? Nuk pra, zgjedh të ndaloj. Unë zgjedh të vazhdoj. Pra ty të motivon vetë jeta apo jo? Për pyetjen tani është që vërtet unë ndihem shumë mirë. Çfarë do vi, ne shqiptarët kemi një problem. Hë, u martove, hë, kjo, hë, ajo. Presioni, presioni më i madh. Nuk e di, nuk e di, nuk e di dhe nuk dua ta di dhe them drejt nuk e kam kuptuar kur. Mm-hmm. Gëzohem që familja ime më kupton mua të paktën. Unë jam me parimin, duhet të jesh i lumtur çdo ditë, edhe gjithçka tjetër është thjesht pjesë e kësaj së tërë. Do të marrësh nga jeta të shumë ndesh. Pa diskutim, për të krijuar një familje duhet një burrë dhe një grua. Pa diskutim për këtë gjë, pajtohen dhe familjen do ta krijoj. Kjo është mendoj që kjo është fundi më i bukur për këtë emision. Që ti të duhet një burrë që ti ta duash dhe mendosh se ç'është. Kurse nuk e ka. Atë burrin që ke, s'ka rëndsi. Të duhet tash, pra të duhet një burrë. Pa duhet dy njerëz për të krijuar familje. Ose ti dëshiron të kesh burrin që ti e shikon, jo atë në burrin e presioneve, le të themi që shoqëria vazhdimisht e bën. Dhe unë nuk e kuptoj kur të matematikë të kaskush, them të drejtën. Është një matematikë mentaliteti e fortë që shumë njerëz detyron të bëjnë. Ka ndryshuar, më duket. Po ndryshon. Po ndryshon. Po ndryshon. Okay. Nuk ka ndryshuar akoma. Hey, Rovi, shumë faleminderit. U kënaqa shumë. Edhe unë shumë. Ndjeva shumë rehat. Shpresoj që edhe teleshikuesit kanë ndjerë. Më solle shumë dritë. Ti dhe e bardhësia jote që e bëre dhe fizike si piktore ti nuk mund të lije këtë gjë, këtë element më njën. Faleminderit. Shpresoj vërtet që t'i ndjerë dhe ato mirë dhe t'i ndjerë si të ulur këtu pranë nesh. Ashtu e kanë patur këtë ndjesi. Unë i falenderoj që ishin edhe këtë të shtunë me mua, me Fax News-in dhe ju lë takim të shtunën tjetër që është shtuna e parë e majt tim. Miru pafshim.